Dashur miq, ju uroj mirëseardhjen në këtë sofër tradicionale iftari, ku buka që ndajmë së bashku është dëshmia më domethënëse se si zemra i fletë zemrës, si pas i shprejt bukur, të të madhit kardinal Newman. Dëshiroj t'i uroj një mirësarit veçant zotrive Basri Tanushi, Osman Basha dhe Rakip Cuku, babalar dhe vlezër të dëshmorëve të Adheut, Klodian Tanushi, Ibrahim Basha dhe Artan Cuk. Ndihemi të nderuar dhe të prekur që ju kemi këtu mes nesh. I përjetshëm dhe i paharruar, kujtimi i bijve tuaj dhe dëshmorëve të Adheut ton të përbashkët. Për jetimin e kësaj nate të mirë të kadrit e bën më të ndjerë kumbimi i hishëm i zërit e zanit, i cili paqësisht, qetësisht, qartësisht thërret prej shembullit përvërsisë personale forcën e lutjes përbashkë. Sipas traditës islame, i pari që e lartësoi ezanin ishte një skllav. Abisina si Bilal i emancipuar mbi në shtrimin dhe përbuzjen nga mëshira e Ebu Bekrit. Ky fundit shok i armëve dhe i lutjes profetit u prek më tepër nga forca e shembullit të Bilal Etiopasit, se sa nga shembulli i forcës që bishërojnë ata që kaleronin në krahti dhe kryzonin shpatën me armikun. Është gjë e ndjerë dhe e bukur kur kinse për ta respektuar zërin paqepërues që vjen nga shkretirat dhe nga tutje të hutë të korave, edhe vetë adhurusit e forcës e rreshtin poteren, i squllin flakadanët dhe ulen në sofër. Si shton ata, në respekt të besimtarve. Po më pas, kur ezani hesht, çfarë bëhet me poteren, çfarë bëhet me flakadanët, po për besimtarët, kush mendon me respekt? A thua se kur shkon lutja, shkon edhe shëmbulli dhe mbetet dasia dhe vazhdon jeta si kur asgjë të mos kishte ndodhur. Megjithatë, në sofrën e iftarit ka vend për të gjithë, edhe për hipokritët, për cilët i shendi Kur'an thot, ose më mirë dëshmon që janë gënjeshtar. Sa keq, thot libri i shenjt, sa herë që robi bëhet kryeneç, sa po i duket se i ka të ngrota shpatullat dhe se mund mjaftohet, edhe vetë mjaftohet në përdhunën e tij. Për të përligjur forcën, hipokritët përpiqen t'i afrohen forcës që mbartë shëmbulli, t'a shpërdorojnë dhe t'a transformojnë. E me gjitha të, më të fortë se sa shëmbulli i parencëve nuk ka. Të përngjash atyre është vetë vete virtyt. E në librin e shenjt,
na të rriqet gjithve vëmendja, ku shkruhet çka na duhet që na lutesh apo nuk na lutesh, ju përgjigjen dikur profetit. Sjella jon është si e pleqve tan. Askush s'ka ç'na bën. Dhe për një moment si e plakut tyre. Dhe në Kur'an vazhdojmë lexojmë ka njerëz fjalë të cilëve të kujdis për ditëshmërinë të pëlqen. E marrin Zotin për dëshmitar të zemrës të tyre, por në të vërtetë janë shërgjinj dhe të pandrejshëm. Në mundshin, shkretojnë tokën, të mbjellat, të korat, baktin dhe bujqësin. Dhe lidhur me ta, Kurani i porosit, mos qofte thënë ti bësh më të voglin dëm muslimanit, por dhe kujdo besimtari tjetër, klithma e cilit prej arrogancës tënde vjen tek unë pa dallim. Dhe vjen si thua gjithmonë një kohë kur e mira dhe e keqja që ecin bashk krah për krah, duke ju fshehur njëra tjetrës për plasë. E mira shpeshherë duket e dobët. E keqja rëndom duket e fortë. Por, në përplasje me tyre, me tyre, më shpesh triumfon e para, se sa e dyta. Kurani i shenjtë është një urdhërfyes shumë bujar. Dhe ndihmon këdo që i drejtohet, besimtar ose jo besimtar. I thot mos hidh në rrugë hapa pa fytyrësie. Dhe u nuk e çan dot ndysh, dhe as malit majën dot nuk ja prek. Sado që të përplasësh këmbët mbi dhe, nuk e ke në dorë, në zemër t'i futesh, dhe aq më pak mbi të t'i lësh gjurmë tjetrit. Që janë këto orvatje, këto mundime, këto gjeste pa kuptim. Nëse duhet ecni përpara dhe të bëni përpara, luftoni për kauzën tuaj, por bëjeni atë në shtegun e Zotit dhe sipas udhëfyesit të Tij. Kurani nuk i përjashton kundërshtarët, i nënkupton si pjesë e jetës, por thot luftoni, luftoni kundërshtarët. Por pa dalë nga shtegu i Zotit, mos i bëni, mos u bëni faqezin dhe bukshkal, se Zotit nuk i do bukshkalet. Luftov pra vetëm në shtegun e Zotit, fundja përgjegjes je vetëm për vetveten dhe sjelljen tënde. Dhe shtegu i Zotit, për ata që s'besojnë, është ai arsyes. Zotit ndihmon. Për këdo që në shtegu në arsyes kërkon ndim dhe i ndryqon arsyen kujdo që ati i drejtohet pa i diktuar se qëfar duhet besoj dhe kë duhet besoj. E në fund fare dua ju falenderoj të gjithëve për praninë tuaj në këtë sofër tradicionale tani më për ne, që këtë herë e shtrojmë këtu, sepse organizatorët që më ndihmojnë kishin parë në iPhone që do bjerë shi, unë i thash shi nuk ka, dëgjuan iPhone-in, ne jemi mbyllur këtu, jashtë qielli është i hapur. Por, pak rëndësi ka, dhe atje dhe këtu, jemi sidoqoftë të rrethuar nga mure që rrezatojnë histori pushtetesh. Dhe që na mësojnë, nëse kemi vesh të dëgjojmë, që pushtetet
ndrohen, por shtegu i arsyes mbetet. Dhe kush prej ti devijon, humb pushtetin mbi vetveten. Qoftë edhe kjo banes meditimi sot e kthyer në tillë për shkak të sofrës iftarit, një shëmbulltyr për përvërsi dhe për paqe, dhe dash Zoti rrezatoft edhe më gjërë. Po në fund fare, si thot fjala në Kur'an, këtë banes të mbrame, japim atyre që nuk duan të jenë kryenet, që të marrin njerëzit në qafë. Gjithçka në fund u përket atyre që u ka përkitur gjithmonë. Janë ata që i frigohen Zotit. Ju qoftë i lehtë dhe i pranuar agjërimi të gjithë besimtarve musliman këtu të pranishëm dhe ata që mbase na ndjekin përmes kamerave. Të gjithë juve dhe të gjithë atyre që mu si pas fjalëve të shenjta janë në besë dhe gjithsa janë i përngjitën paqes, larg e cejakeve të dasibërsëve, zullumqarëve të pandrejshëm. Shumë faleminderit.